Reagon Alvisa Qari në rrjetet sociale Instagram, ajo bën një postim ku duket sikur për këtë situatë thumbon të gjitha ato persona, të cilët jo vetëm që nuk e kanë mbështetur Alvisën, por janë tallur dhe e kanë ignoruar situatën e saj. Njerëzit kënaqen me dhimbjen e tjetrit, ka qenë pyetja që ka ngritur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe ndërkohë, përgjigjet kanë qenë, janë hakmarës, janë të pakët. Ndërkohë, sigurisht që shumica e personave që janë përgjigjur sigurisht kanë thënë, janë hakmarës. Duke lënë të nuk kuptohet se shumë persona i është bërë qefi që Alvisa dhe bashkimi janë darë dhe nuk janë më së bashku dhe duket se po e shijojnë në maksimum këtë moment të keq të jetës së saj. Thank you.